تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, vëllezër të dashur dhe të nderuar. Ne biidhnillahi ta'ala do vazhdojmë me këtë shkrim ose me këtë libër të shehut ton të nderuar, edukuesin ton El-Allama Sheikh Abdullah Al-Bukhari hafidhahullah, i cili është Frytet e kapjes pas sunnetit. Dhe filluam dje domethënë me frytin e parë, pasi që shehu në fillim domethënë përmendi tekste të Koranit dhe Sunetit ku urdhërojnë për kapjen pas Sunetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe paralajmërojnë po ashtu edhe nga kundërshtimi ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu edhe foli shehu hafidhahullah për kuptimin në besimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po ashtu kuptimi i Sunetit dhe përsosmëria e shariatit të tij. Pastaj ja filluam edhe me frytin të parë, dhe ta jemi domethënë te fryti i dytë, ku thot shehu hafidhahullah, ai cili kapet pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam, arrin udhëzim dhe shpëton nga humbja dhe devijimi. Kjo është një tjetër fryt prej fryteve të kapjes pas sunnetit, që ai njeri do të arrin fillimisht udhëzim të plot dhe shpëton nga humbja dhe devijimi. Dhe një gjë e tillë, thot shehu hafidhahullah, se është e qartë, nëse njeriu domethënë i studion tekstet e Koranit dhe të Sunnetit, i bëhet e qartë. Dhe është transmetuar prej Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma, ku në Sahih Muslim, ku thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, taraktu fikum ma lan tadillu in i'tasamtu bihi kitab Allah. Domethënë, u kam lënë juve pas meje një gjë, nëse ju kapeni pas asaj, nuk do të devijoni. Dhe ka thënë ajo është domethënë libri i Allahut. Dhe thot shehu Sheikh Abdullah Al-Bukhari hafidhahullah, atë që e gjejmë dhe që është në librin e Allahut subhanahu wa taala është edhe urdhëri për kapjen dhe pasimin e sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Me të vërtet ju keni në të dërguarin e Allahut shembëltyrën më të mirë. Për kënë është ai shembëltyr më të mirë? Për ai i cili shpreson në takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala dhe ditën e gjykimit, dhe e përmend Allahun subhanahu wa taala shumë. Thot Imam Ibn Kathir rahimahullah në lidhje me këtë ajet madhështor, se ky ajet është bazë, është temeli për me marr pejgamberin alayhi salatu wassalam si shembëltyr në fjalët e tij, në veprat e tij dhe qëndrimet e tij. Në fjalët e tij, veprat e tij dhe qëndrimet e tij. Prandaj kush kapet pas sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e shpëton veten e tij nga devijimi dhe shkatrimi dhe humbja. Dhe përmend shehu hafidhahullah fjalën e Imam Az-Zuhri rahimahullah, ku thot se dietarët në të kaluarën kanë thënë el-i'tisamu bis-sunna najat. Kapja pas sunnetit është shpëtim. Do thënë Imam Az-Zuhri vetë është prej imamllarëve të mëdhtë të tabiinëve. Dhe është njëri prej dietarëve që me to Allahu subhanahu wa taala ka mbrojtur dhe ka ruajtur fen. Muhammed ibn Shihab Az-Zuhri rahimahullah, dhe ai ka thënë se dietarët ton
që ne kena marrë dije dhe një pjesë për tyre dhe sahabët ishin, thojshin se kapja pas sunetit është përmban shpëtim. Dhe po ashtu edhe Imamu Sunna, Imam Maliku rahimahullah ka thënë se e sunnah mithlu safinati Nuh, se sunneti është sikur anija e Nuhit alayhi salatu wassalam, ai cili men rakibaha naja, ai cili hyp i ngjitet asaj e shpëton veten e tij, wa men takhalla anha halak. Dhe ai cili e braktis e shkatron vetveten. Dhe ne e dim domethënë në historinë e Nuhit alayhi salatu wassalam, në atë që Allahu subhanahu wa taala na ka lajmëruar në librin e tij se ata që shpëtuan janë vetëm ata që hypën në anijen e Nuhit alayhi salatu wassalam, dhe të gjithë të tjerit u shkatrun. Që kjo domethënë është një shembull nga ana Imam Malikut rahimahullah, që ta kuptojmë domethënë rëndësinë e sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe po ashtu Siddiqul Akbar, Abu Bakr as-Siddiq radiallahu anhu thot, unë nuk braktis asgjë prej asaj që ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se për ndryshe thot Abu Bakr as-Siddiq radiallahu anhu, inni la akhsha an in taraktu shay'an min amrihi sallallahu alaihi wasallam an azigh. Se unë kam frikë për ndryshe nëse leun diçka prej çështjes së tij, prej çështjes së pejgamberit alayhi salatu wasallam, që mos devijoj. Do thonë Abu Bakr as-Siddiq dhe thot Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, shikoni se el Imam Ibn Battah në Ibanatul Kubra thot se o vëllezër, kjo është as-Siddiqul Akbar dhe ai ka friksohet për veten e tij nga devijimi nëse ai kundërshton diçka prej çështjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E si është puna e një kohë dhe periudhë kur njerëzit që ja atribojnë vetës islamit kanë filluar qëllimisht ta kundërshtojnë pejgamberin alayhi salatu wassalam dhe të tallen me sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr radiallahu anhu ka frikë për veten e tij nëse një gjë e braktis prej asaj që ka punuar dhe ka vepruar pejgamberi alayhi salatu wassalam, që mos me deviju. E si është puna do thonë me njerëz që tallen dhe qëllimisht synojnë ta kundërshtojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe prandaj ai i cili kapet, thot Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, men tamassaka biha bisidqin hudiya ila siratil mustaqim. Ai i cili kapet pas sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me sinqeritet të plot, udhëzohet, do thonë udhëzon Allahu subhanahu wa taala në rrugën e drejtë. Por me qenë, do thonë, kjo është taidun adhim, është një përkufizim madhështor, që me qenë ajo të mesuk biha bisidq, me sinqeritet, dhe sinqeritetin nuk ka qasja askush prej krijesave, vetëm krijuesi i zemrës tënde, Allahu subhanahu wa taala. Prandaj do të thonë bisidq, me qenë sadik me Allah, ti je i sinqert me Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe thot Allahu ta'ala, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Dhe kështu me urdhërin ton ne të shpallëm edhe ty shpirtin, do më thonë Koranin. Ti më parë nuk e ke ditur se çfarë është libri e as çka është besimi. Por atë Koranin ne e bëm dritë, me anë të së cilës udhëzojmë këtë duam nga robërit ton, ti me të vërtet udhëzon në rrugë të drejtë. Thot Sheikh Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah në tefsirin e këtij ajetit se këtu udhëzimi i cili është pohuar pejgamberit alayhi salatu wassalam, innaka la tahdi ila siratin mustaqim, është për qëllim, do të thonë hidayatul bayan wal irshad, do të thonë udhëzimi i sqarimit dhe orientimit dhe ligjerimit. Kurse sa i përket çështjes, thot Sheikh Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah, që mjafut robit imanin në zemrën e tij, atë s'e bojnë askush
përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe sirati në ajetin që vjon është shpjeguar domethënë se çfarë nën kuptohet me siratin e drejtë, me rrugën e drejtë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: Siratillahi alladhi lahu ma fi s-samawati wa ma fi l-ard, ala ila Allahi tasiru l-umur. Në rrugën e Allahut, të cilit i takon çka ka në qiell dhe çka ka në tokë. Vërtet, tek Allahu kthehen të gjitha çështjet. Tek Allahu kthehen të gjitha çështjet. Pra, pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe thot Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, se pejgamberi alayhi salatu wasalam është në rrugën e drejtë. Dhe ai i cili e ndjek rrugën e tij, rrugën e pejgamberit alayhi salatu wasalam në të gjitha çështjet, edhe ai është po ashtu në rrugën e drejtë. Do me thonë, e ka për detyrë me ndjek rrugën e tij dhe të ndalet aty ku është ndalur ai dhe me hesht aty ku ka heshtur ai. Dhe ka thënë Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah në librin e tij Ighathatul Lahfan min Masa'id ash-Shaytan, se fitneja ndaj robërve janë dy lloje. Dy lloje është fitneja, provat. Fitnatu shubuhat, fitneja do më thonë e dyshimeve, dhe ajo është ma e madhja prej të dyjave. Fitneja e dyshimeve dhe fitnatu shahawat, dhe fitneja e epsheve dhe ëndjeve. Thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, ndodh që këto dy lloj fitnesh t'i bashkohen njeriut. Do më thonë ta kaplojnë njeriun. Fitneja e dyshimeve dhe fitneja po ashtu edhe e epshit, e mëkateve, e kundërshtimeve. Ka mundësi do më thonë me të kaplohet robi me të dyjat lloj fitnesh, ose edhe njëra prej tyre. Fitnetu shubuhat, thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, fitneja e dyshimeve lind, thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, lind si pasojë e dobësisë së dijes dhe kuptimit. Do thonë fitneja e dyshimeve lind si pasojë të kuptimit të dobët dhe dija e vogël. E sidomos thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, kur i bashkohet kësaj dijes së vogël dhe kuptimi i mangët, kur i bashkohet kësaj qëllimi i prishur dhe sundimi i epshit. Dhe kjo lloj fitne përfundimin e ka në kufër dhe nifak. Kjo është fitne e munafikëve, fitne e bidatçive sipas shkallave të bidateve që ata i kanë. Sepse ata, do më thonë, bidatçit e kishën fillimin piknisjen pikërisht këtu, te çështja do më thonë e dyshimeve. Te çështja e dyshimeve dhe kështu i kanë përzir të vërtetën me të kotën dhe udhëzimin me devijimin. Prandaj, nuk shpëton, thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, nuk shpëton prej kësaj lloj fitnesh askush për vetëm se ai i cili e veçon pejgamberin alayhi salatu wassalam në pasim, në ndjekje, në çështjet të imta të fesë dhe në çështjet madhështore, në mënyrë të dukshme dhe të mbrëmshme, në çështjet e akides dhe veprave. Prandaj, thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, ai nuk e bën pejgamberin alayhi salatu wassalam si pejgamber në disa çështje dhe në disa çështje jo. Se do thotë ta pranojsh pejgamberin alayhi salatu wassalam si pejgamberi i Allahut, do thotë më thonë t'ja marrish të gjitha fjalët dhe veprat dhe miratimet. E jo vetëm disa me i marr, e disa me i lënë prapsh. Prandaj, sepse udhëzimi, thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, udhëzimi sillet rreth fjalëve dhe veprave të pejgamberit alayhi salatu wassalam, el-huda, kulluhu da'irun ala aqwalihi wa af'alihi, wa kullu ma kharaja anha fa huwa dalal. Dhe çdo gjë që del jashtë kësaj, jashtë bindjes, jashtë pasimit të rrugës së pejgamberit alayhi salatu wassalam, është domethënë humbje dhe devijim. Është humbje dhe devijim dhe e vetmja rrugë që e çon njeriu ose ja mundson njeriu arritjen te Allahu subhanahu wa taala, është rruga e pejgamberit
sallallahu alaihi wasallam dhe të gjitha këto rrugë të tjera janë të mbyllura. Do thonë këto rrugë të tjera janë të mbyllura. E vetmja rrugë që është e hapur dhe ka mundësi robi me arrit te Allahu subhanahu wa taala është rruga e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke ndjek domethënë në mënyrë të plotë. Pastaj përmend Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah pikën ose frytin i tretë, fryti i tretë prej fryteve të kapjes pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Thot Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, ai që është i kapur pas sunnetit është i mbrojtur dhe i sigurt nga rënja në përçardhjen e dënueshme dhe ndarjen e qortueshme. Ai i cili është kapur pas sunetit është i mbrojtur dhe i sigurt nga rënja në përçarjen e dënueshme dhe ndarjen e qortueshme. Dhe thot shehu se ai i cili mendon ose logjikon rreth teksteve të Koranit dhe Sunnetit dhe transmetimeve të Selefu Salih e gjen një gjë e tillë, domethënë me qartësi, që jemi domethënë të urdhëruar që të bashkohemi dhe të unifikohemi në hak, në të vërtetën, dhe të largohemi domethënë shkaqeve të përçarjes. Se Allahu subhanahu wa taala ka thënë wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, dhe kapuni fuqimisht pas litarit se Allahu subhanahu wa taala dhe mos u përçani. Dhe Allahu taala ka thënë wala takunu minal mushrikin, dhe mos u bë prej mushrikëve, minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun, si ata që fenë vetë kanë përçar dhe janë ndarë në grupe, çdo grup është i kënaqur me atë që ka. Mos u bë domethënë për ata. Dhe thot Allahu subhanahu wa taala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Kjo është rruga ime e drejtë, prandaj ndiqeni e mos shkoni rrugëve të tjera që t'ju shmangin nga rruga e tij. Dhe Allahu subhanahu wa taala thot innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay inma amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Me të vërtetë ti s'ke të bësh fare me ata që kanë përçar fenë e tyre dhe shndrohen në sekte, te Allahu është puna e tyre e pastaj ai do t'ju tregojë çfarë patën punuar. Dhe po ashtu në Sahih Muslim është transmetuar se pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë se Allahu Teala është i kënaqur me juve për 3 çështje dhe i uren te ju 3 çështje të tjera. 3 çështje që i do Allahu dhe është i kënaqur është se ajo është i kënaqur që ju ta veçoni atë me adhurim dhe ta braktisni shirkun me të gjitha llojet. Dhe është i kënaqur që ju të kapeni pas litarit së tij dhe të largoheni prej përçarjes. Dhe është i kënaqur që ju t'i këshilloni ata që e kanë pushtetin mbi juve. Do të thënë këshillat e pushtetarëve në mënyrë sekrete dhe të fshehtë. Si na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wassalam, jo sipas rrugës së ikhwanul mufsidin wa khawanatul muslimin, që u thonë muslimanëve tash dilni kundër pushtetarëve tuaj në vendet tuaja, shkatroni vendet tuaja e pastaj do shkoni në Palestinë edhe do luftoni. Jo, kur ta shkatrojsh ti vendin tënd, nuk do kesh fuqi as me dal dhe me lishu vendin tënd, po do zhytesh në pluhurin që të ka kapluar rreth teje. Kjo aklija, kjo logjike e ikhwanul musliminve nuk u shërben muslimanve. Kjo u shërben vetëm qafirave. Edhe tash që kanë dash në Jordani, të bëjnë probleme, që ata ikhwanul mufsidin me bosh përthime kundër qifutve, që pastaj qifutët me pas të drejt me hy në Jordani dhe me shkatru Jordanin. Sa ta thonë, ata na kanë gjujt neve. Tash ne bëjmë dallim, a është ai ikhwani, a është Kharixhi ose çfarë është. Edhe tash do futim edhe në Jordani, pastaj do futim edhe në Egjipt, do futim edhe në të tjerat. Kujt i shërben kjo agent? I shërben, domethënë, qafirave, jo muslimanëve. Prandaj Sheikh Ahmed Shakir rahimahullah ka qenë pi Egjiptit
dhe ka njeh domethënë Hasan al-Banna nga afër. Thotë ne kemi informacione të sigurta se këto njerëz financohen prej komunistave dhe qifutëve. Kurse çështja që Allahu subhanahu wa taala i uren për muslimanët është thashmethënia, është pyetje të shumta dhe humbja e pasurisë. Thot Imam Ibn Abdul Barr rahimahullah te ky hadith, që u përmend tash, se ky hadith përmban nxitje që të kapemi fuqimisht pas litarit se Allahu subhanahu wa taala, duke qenë të bashkuar dhe të unifikuar. Dhe hablullah, litari Allahut, është shpjeguar me disa shpjegime, si ka thënë Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah në librin e tij Minhajus Sunnah, duke thënë se fussira habluhu bi kitabihi wa bi dinihi wa bil islam wa bil ikhlas wa bi amrihi wa bi ahdihi wa bi ta'atihi wa bil jamaa'ah. Do më thënë se litari Allahut është shpjeguar me librin e tij, fenë e tij, islamin, sinqeritetin, urdhrin e tij, porosinë e tij, bindje ndaj tij dhe xhamati. Të gjitha këto, thotë Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, janë transmetime të sakta dhe të përcjellura nga sahabat dhe tabi'in wa kulluha sahiha. Dhe të gjitha janë, do të thonë, të sakta dhe autentike. Dhe duhet ta dimë se prej shenjave do më thonë të njerëzve të bidatit është el furqa, përçarja. Prej shenjave të bidatqive është përçarja, do më thonë el furqatu wa mufaraqatu al haqqi wa ahlihi, dhe ndarja prej njerëzve të hakut dhe prej vërtetës. Dhe duhet ta kuptojmë mirë se shejhu ynë, Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, ka thënë se dikush do shta une mendoj, jo po une do vazhdoj në hak edhe nëse nuk jem me njerëzit e hakut. Jo, kjo është, do më thonë, mashtrimun e mashtroj vetën time. Se Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah ka thënë se largimi prej njerëzve të vërtetës është largim prej të vërtetës, dhe kjo është patjetër. Se ti kur largohesh prej njerëzve të vërtetës, me kalimin e kohës patjetër, do më thonë, do shoqërohesh me njerëz të tjerë, do dëgjosh fjalë të huaja kështu me radhë, edhe është kjo rruga do më thonë e hapjes së devimit. Dhe te hadithi që u përmend, hadithi el-Irbad radiallahu anhu, se pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, ai cili ka me pas jetë të gjatë për juve ka me pa shumë mospajtime dhe do më thonë mendime të ndryshme. Kejfen në gjatë, thot Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, si është shpëtimi, atër ka thënë vetë pejgamberi alayhi salatu wasallam fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdin. Do më thonë shpëtimi prej saj khilafit është që me u kap pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe sunnetit të khulafave ar-rashidin al-mahdin, pas pejgamberit alayhi salatu wasalam, që janë Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu anhum. Prandaj do më thonë, kapja pas sunnetit përmban shpëtim dhe çlirim. Njeriu e çliron veten e tij prej përçarjes së dënueshme. Dhe kjo fasejara ikhtilafan kathira, ka me pa shumë, do më thonë, përçarje dhe mendime të ndryshme, është në formë të kontekstit qortuse. Është forma, do më thonë, fasejara ikhtilafan kathira, konteksti është këtu, do më thonë, forma qortim. Kurse çështja fa alaykum bi sunnati wa sunnat al-khulafa ar-rashidin al-mahdin është, do më thonë, përmban medh, përmban, do më thonë, në lëvdat, në kontekstin e lëvdatës dhe formës së lëvdatës. Dhe po ashtu, thot shejhu, se nuk u mungon juve dija rreth hadithit të njohur që ky umet do përçahet në 73 grupacione dhe të gjitha janë në zjarr për vetëm se një grup. Të gjitha janë në zjarr, do të thonë, për vetëm se një grup. Prandaj kanë thënë dietarët, sikurse Imam Ibn Battah, se prej cilësive ose shenjave të bidatqive është, do të thonë, përçarja. Është, do të thonë, përçarja.
Dhe thot, po ashtu edhe Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban rahimahullah, thot të fjala e pejgamberit alayhi salatu wasallam fa aleikum bi sunnati, kjo do të thot domethënë se ai i cili vazhdon dhe qëndron i kapur pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wasallam dhe refuzon çdo ide dhe ideologji tjetër pos rrugës së pejgamberit alayhi salatu wasallam, ai ka më qenë bi idhnillahi taala min firqatin najia fil qiyamah, ditën e gjykimit. Dhe po ashtu Imam el-Baghawi rahimahullah ka thënë në Sharh Sunna se të hadithi të fjala e pejgamberit alayhi salatu wassalam, fa innahu man ya'ish minkum, do thonë kush jeton prej juve, kush ka me pas për juve një jetë të gjatë, ka me pa do thonë mos pajtime dhe grindje, thot el-Baghawi rahimahullah, kjo është isharet, përmban aludim që do shfaqen bidatet dhe ëndjet. Por kjo do thotë se pejgamberi alayhi salatu wasallam ka paralajmëruar prej bidateve dhe ëndjeve para se të shfaqen ato. Prandaj mos vinë domethënë sot bidatçitë dhe thonë jo po flasni kundër bidatit dhe bidatçive. Po flasim se ka folë dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam, edhe në çdo hutbe ka thënë se çdo bidat është devim dhe çdo devim është në zjarr në një kohë, në një periudhë që nuk ka pas bidate. E si dyshë puna domethënë na sot. Dhe këtu te hadithi el-Irbad radiallahu anhu ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam që të kapemi pas sunnetit të tij dhe sunneti xhulefave rashidin el-Mahdin me dhëmballët, që kjo simbolizon domethënë të jetë kapje e fuqishme, jo kapje domethënë gjysma me pishmanllok, atë kapem ose mos kapem pas kësaj rruga, ata ndjek këtë rrugë ose mos e ndjek, jo, të kapesh domethënë na me seriozitet dhe me siguri. Dhe pastaj përmend Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah fjalën e Imam Shatibi rahimahullah, se ka thënë se njerëzit e bidatit dhe përçarjes kanë shumë shenja do më thonë në mënyrë të detajuar dhe në mënyrë të përgjithshme. Ato shenja të përgjithshme janë 3, ma kryesoret. Shenja të përgjithshme të kryesore të bidatçive janë 3. Thotë Shatibi rahimahullah, shenja e parë është el-furqa, përçarja. Shenja e dytë ittiba'ul mutashabih, pasimi ose ndjekja e ajeteve që nuk janë të qarta. Dhe shenja e tretë është ittiba'ul hawa, ndjekja e epshit. Këta janë shenjat kryesore dhe të përgjithshme të bidatçive, që ata bëjnë përçarje, ata i ndjekin tekstet të Koranit që nuk janë të qarta dhe ndjekin epshin e tyre. Prandaj, si ka thënë Sheikh Salih al-Sheikh hafidhahullah në Keshfu Shubuhat, se dikush që është fillestar në dije, ka mundësi që ai të zhytet te tekstet jo të qarta dhe me mendu se janë të qarta. Kjo është shumë rëndësi, do të thonë dikush që nuk ja ka aberit, edhe merr ajete, mendon se është argument kundër palës tjetër, kurse të gjitha janë ato tekste jo të qarta. Edhe ai fillon me mendu për veten e tij, tash unë kam zbuluar njohuri rreth Koranit që askush para me si ka kap ato dot. Kjo është domethënë rruga e devimit. Prandaj kthehesh domethënë te dietarët, që dietari ti tregon kush janë të qarta dhe kush janë të paqarta. Dhe i bashkon. Kush i bashkon? I bashkon dietari. Dhe kështu bëhet i tërë Kur'ani, si ka thënë Imam Uthaymin rahimahullah në çështjen e usulut tefsir, bazat e tefsirit, që ka thënë Imam Uthaymin rahimahullah se dietarët domethënë i kthen ato jo të qarta tek të qarta dhe kështu i tërë Kur'ani është i qartë. Kush e ka kënd kompetencë? Dietarat që janë të filluar në dije. Dietarat që janë të filluar në dije. Se përndryshe do bëhesh edhe prej, vjen fataliteti i tretë këtu. E pason të jepshin tënd. Kur nuk don ti për ulesh ti nënshtrohesh shpjegimeve dhe kuptimeve të dietarëve, atë do të thotë se ti e pason epshin tënd. Ti e pason dhe ndjek epshin tënd, ja Abdallah. Thotë Shatibi rahimahullah, pse janë bërë firak? Pse janë bërë, domethënë bidatçit, grupacione, sekte? Li ittiba'i ahwaihim, për shkak se ndjekin epshet e tyre.
Për shkak ndjekjes së epsheve së tyre janë bërë domethënë grupacione dhe sekte. Dhe prej këtyre grupacioneve dhe sekte Allahu i ka thënë pejgamberit alayhi salatu wasalam, leste minhum fi shay. Ti s'ke gjë me ata. Ata që kanë kundërshtuar rrugën e Allahut subhanahu wa taala, Kur'anin, Sunnetin, leste minhum fi shay. Ti s'ke gjë të bësh me ata. Ti je larg prej tyre, ti je i pastër prej tyre. Dhe po ashtu, e përmend këtu shejhu, fjalën e shejhul Islam Ibn Taymija rahimahullah, thotë se Ibn Taymija rahimahullah thotë se prej rregullave madhështore të kësaj fesë, dëgjoni mirë, prej rregullave madhështore, edhe ti duhesh domethënë ti nënshtrohesh këtyre rregullave. O ti që ke thënë se Allahu është Zoti jem, dhe ke pranuar Islamin si fen tënde, dhe ke pranuar pejgamberin Muhammedin alayhi salatu wasallam si pejgamberin yt. Këta rregulla madhështore duhet t'i nënshtrohesh. Thotë Ibn Taymija rahimahullah, këta janë prej rregullave madhështore të kësaj fesë, që domethënë e kapin fenë në tërësi. Është e para, bashkimi i zemrave. Do të thonë prej rregullave madhështore të kësaj fesë, bashkimi i zemrave, unifikimi i fjalës dhe pajtimi mes muslimanëve. Këtan rregulla madhështore, thotë Ibn Taymija rahimahullah, janë këta çështje deksore, degës, m'pëlqen e boj ose ku e di çfarë gjëna, mustahabbat. Jo, prej çështjeve domethënë qawaidul azima, janë domethënë rregulla madhështore, bashkimi i zemrave, unifikimi i fjalës dhe pajtimi mes njerëzve. Thotë Allahu Teala, fattaqullah wa aslihu dhata bainikum. Prandaj friksojuni Allahut, rregulloni marrëdhëniet midis jush. Rregulloni marrëdhënien midis jush. Nëse ne si selefi që pretendojmë ndjekim rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, nëse jemi në gjendje ti rregullojmë raportin midis nesh, atëherë kush presin me na ardh neve dhe me na i rregullu punët edhe raportet mes nesh. Fattaqullah, thot Allahu në fillim. Kini frikë Allahun. Kini frikë Allahun që Allahu din se çka kini në zemrat tuaja. A sinoni me të vërtet pajtim ose sinoni përçarje. Për të parën njeriu shpërblehet, për dytën merret në llogari ditën e gjykimit. Dhe thot Allahu Teala, wa ta'simu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapuni fuqimisht pazlitarit së Allahut subhanahu wa taala dhe mos u përçani. Pra thot Sheikh Abdul Buhari, kapja pas sunetit është mbrojtje, është siguri nga devimi dhe humbja. Dhe është mbrojtje dhe siguri që mos me ra robi në përçarjen e dënueshme dhe khilafin domethënë që është domethënë në i çortuar. Pastaj përmend shehun fryti i katër, thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, ai i cili kapet pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam e çliron veten ose e shpëton veten nga rrugët e shejtanit. Ti don çlirohesh dhe ta shpëtosh veten tënde prej rrugës së shejtanit, atëherë këtu e ke përgjigjen. Ku? Në kapjen pas rrugës së pejgamberit alayhi salatu wasalam në mënyrë të plot. Se thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi. Do thonë kjo është rruga ime e drejtë, prandaj ndiqeni atë dhe mos i ndjekni rrugë të tjera që t'u shmangin juve prej rrugës së tij. Kjo është porosia e Allahut subhanahu wa ta'ala për juve. Pra, rruga e drejtë është një, e vetme. Kurse ato që të largojnë dhe të pengojnë prej saj janë të shumta. Dhe prandaj Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu transmeton se pejgamberi alayhi salatu wasallam na vizatoi një vijë në tokë dhe tha kjo është rruga e Allahut. Dhe pastaj në atë vijë gjastas dhe majtës vizatoi disa vija tjera dhe tha në të gjitha këto rrugica qëndron shejtani duke i thret njerëzit në to. Do thonë duke tentu me deviju birin e Ademit. Dhe pasi që e bëri një gjë e tillë pejgamberi alayhi salatu wasalam, e lexoi ajetin që tash pak paras e përmendëm dhe thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah se kjo përmban këtu, do thonë ajeti wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u dhe hadithi Abdullah ibn Mesudit që e transmeton
kjo përmban se Allahu subhanahu wa taala na ka paralemruar neve dhe po ashtu i dërguari i tij na ka paralemruar neve prej bidateve dhe çështjeve të reja që futet domethënë dhe shpiken në fenë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj thotë Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah se ajo që kuptohet prej hadithit të Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, ai i cili kapet pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam, shpëton prej kurthet të shejtanit. Shpëton prej kurthet të shejtanit. Dhe ai i cili e kundërshton ose largohet prej rrugës së pejgamberit alayhi salatu wassalam, bi në kurthet dhe lojrat e shejtanit. Prandaj tash duhet ta vendosim ku ose prej cilas palë duami të jemi. Dhe këtu bën një përshkrim madhështor në lidhje me këtë temë Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, fjalë që e përmend Sheikh Abdul Bukhari këtu. Thot Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, tregon domethënë situatën kur njerëzit largohen prej Kuranit dhe Sunnetit dhe fillojnë domethënë të gjykojnë sipas interesave dhe epsheve dhe ëndjeve dhe ndjenjeve së tyre. Thot Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, kur njerëzit u larguan nga gjykimi me Kur'anin dhe Sunnetin dhe nuk pranuan më që t'i ktheheshin atyre, duke besuar se ato nuk janë të mjaftueshme. Duke besuar se Kur'ani dhe Sunneti nuk janë të mjaftueshme, por u drejtuan ka mendimeve e tyre personale, analogjit, pëlqimet e tyre, fjalëve e shujuhve. Fjalëve e shujuhve do thonë që nuk kanë baza në Koran dhe Sunnet. Atëherë, si pasojë të kësaj, u shfaq tek ata prishja së natyrës së tyre. U prish fitreja atyre. Pasi fillun do thonë ti ndjekin pëlqimet e tyre personale kështu me radhë, u prish atyre natyra, fitreja atyre u prish. Errësimi i zemrave të tyre, turbullimi në të kuptuarit dhe çrregullimi në mendjet e tyre. Të gjitha këto si pasojë kur e lanë Koranin dhe Sunnetin. Këto gjëra i kapluan dhe i dominuan aq shumë sa që në to u rit i vogli dhe u mplak i madhi dhe nuk i shihnin më si të këqija. Pastaj erdhi një epokë tjetër në të cilën bidatet zun vendin e Sunnetit, egoja zavendësoi mençurin, epshi vendin e udhëzimit, humbja vendin e udhëzimit, e keqja vendin e së mirës, ignoranca vendin e dijes, hipokriza vendin e sinqeritetit, e kota vendin e së të vërtetës, gënjeshtra vendin e besnikërisë, lajka, servilizmi vendin e këshillës dhe padrejësia vendi e drejtësisë. Kështu që pushteti dhe fuqia i u dha këtyrve gjërave dhe atyre që i përqafuan ato, ndërsa më parë ishin e kundërta dhe njerëzit së mirës ishin të dalluarit. Prandaj, dëgjoni këtë fjalë të këtij mjeshtër të madh, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ky mjek madhështor, Allahu e mëshiroft, thot: prandaj, nëse sheh se një shoqëri është ngritur mbi këto gjëra, do më thonë, duke lënë Sunnetin, duke marrë gënjeshtrën, duke padrejtësinë, nëse sheh se një shoqëri është ngritur mbi këto gjëra, flamuri i tyre është ngritur dhe ushtritë e tyre janë të mobilizuara, atëherë pasha Allahun, brendësia, barku i tokës është më e mirë se sipërfaqja e saj. Majat e maleve janë më të mira se fushat dhe përzirja dhe qëndrimi me kafshat e egra është më e sigurt se përzirja me njerëzit. Se përzirja me njerëzit. Po përmirësimi vjen kur fillojsh nga vetvetja yte. Përmirësimi fillon prej të ty, prej të una. Jo tregon gishin e drejton ka të tjerit dhe vetën tënde e ke haru. Edhe pastaj presim që pushtetarët e muslimanëve të bëhen si Ebu Bekri dhe Omeri radiallahu anhuma. Kurse ti të gjitha këto i ke. E ke zavendësu Sunnetin me bidatin, drejtsin me padrejtsin, dije me ignorancë, edhe pastaj thush, ku janë pushtetarët sot? Jo, ku je ti? Ku je ti? Dhe thot Ibn al-Qayyim rahimahullah,
dhe më thanë një herë shejhu jem Shejkhul Islam Ibn Taymija rahimahullah, dhe të mjafton ty për këtë gjë si argument se ata në rrugë të gabuar, se atë që ata e kanë dhe ndjekin nuk është nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse po të ishte nga Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk do kishte pas ato kundërthënie dhe kontradiktat. Se Allahu ta'ala ka thënë: "Walau kana min 'indi ghayri Allah, lawajadu fihi ikhtilafan katira." Nëse do të ishte prej dikë pos Allahu subhanahu wa ta'ala, do të kishin gjetur ato parregullsi të shumta. Po s'mund të gjejnë në librin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse janë domethënë të përsosura dhe të plota. Kur gjen parregullsi, ajo bazohet domethënë te mendimet dhe logjikat e njerëzve të prishura. Prandaj thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, kur sahabat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bëjshin përsëritje për dijen që u erdhi atyre nëpërmjet pejgamberit alayhi salatu wassalam, Kur'ani dhe Sunneti, nuk kishin ato në mesin e tyre mendime të tilla të këtyre njerëzve. Nuk kishin ato mendimet e tyre personale dhe analogjitë e tyre personale. Dhe thotë shehu, me analogji është për qëllim këtu ajo analogjia ose ajo formë e analogjisë që është e ngarkuar. Si për shembull ata në trojet tona kur thuhet tariqatun ilahia, rruga hynore, ai e ngarkon veten e thot rruga e sa dhuruarit i vetmi me të drejtë kështu. Allahu thot në Kur'an arbab, Allahu thot arbab, zotra, ai thot jo të adhuruar. Po, ne themi të adhuruar, kuptimi është, po Allahu ka thënë zotra, pse tash ta ngarkoj veten time dhe mos e përkthej unë si ka thënë Allahu në arabisht. Këta do të thënë analogjitë e ngarkuara që nuk ka qenë kjo rrugë e kujt e sahabëve. Ta ngarkojsh veten në këto çështje dhe me këto lloj mënyra nuk është dije në asgjë. Nuk është kjo dije dhe nuk është mbrojtje tauhidit, e as mbrojtje sunetit. Nuk mbrohet me këto lojra dhe me këto mënyra shejtanike tauhidi dhe sunneti. E pam në librin në risalën e Sheikh Ibn Bazit rahimullah se si mbrohet sunneti dhe kjo fe. Nuk mbrohet duke u mfshehur në për sokaçe edhe në për ku e di vrima. Po duhet t'i qëndrojsh edhe nëse të kushton jeta yte. Fryti i pest, thot shejhu jon Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, sa i cili kapet pas sunetit të pejgamberit alayhi salatu wasallam e ka shpërblimin e atij që e ndjek. E ka shpërblimin e atij, domethënë që e ndjek. Dhe këtu e ka përmend hadithin ku thot pejgamberi alayhi salatu wasallam, kush e ripërtrit një sunnet në islam, ai e ka shpërblimin edhe atyre që pas ti punojnë dhe e marrin atë. Pa ti paksohen atyre domethënë shpërblimet. Dhe thot Sheikhu hafidhahullah se ky hadith është domethënë i qartë dhe i dukshëm në aludimin e tij për shpërblimin të madh për atë njeri i cili e ripërtrit një sunnet që njerëzit e kanë haruar. Dhe thot El Hafidh an-Nawawi rahimahullah po ashtu se ky hadith përmban nxitje për me filluar me vepra të mira. Që ti është ti i pari, mos shiko tjetrin nuk fillon. Jo po unë e pres vëllezërit, nëse fillojnë ata e unë do filloj. Jo mos i shiko tjerit, ti shiko për veten tënde. Ti do dalish vetë para Allahut subhanahu wa taala. A vjen dikush në mësim? As nuk vjen. Ti nëse ke mundësi i hypish makinën edhe shkon në mësim. Mos e prit tjetrin. Se vetë do dalish para Allahut subhanahu wa taala. Vetë do dalish para Allahut subhanahu wa taala. Dhe po ashtu edhe hadithin të Ebu Hurajras radiallahu anhu ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ai i cili thret në udhëzim e ka shpërblimin edhe të atyre që e ndjekin pa tu paksohet atyre domethënë prej shpërblimeve të tyre. Dhe kush thret në anën tjetër në dalalet, në devim, po ashtu e ka domethënë në mëkatin e atyre që e ndjekin, pa ti paksohen edhe atyre mëkatet e tyre që i kanë bërë. Dhe thot Sheikh Saadi rahimahullah se el huda, definicioni i udhëzimit është se dija e dobishme dhe vepra e mirë. Do thonë definicioni e udhëzimit është dija, dituria e dobishme dhe vepra e mirë. Pra thot Sheikh Saadi rahimahullah, ai i cili mëson një dije dhe u mëson të tjerëve dhe i udhëzon dhe i drejton, ai domethënë është thirrës kah
udhëzimi, dhe ai i cili i thret njerëzit për një vepër të mirë dhe u mëson, po ashtu është thirrës ka udhëzimi, dhe ai i cili jep këshill njerëzve, a janë këshilla fetare ose këshilla të dunjas, por që lidhen me fen. Ai është domethënë thirrës për në udhëzim. Dhe kur ai vepron ndonjë vepër dhe të tjerët e marrin për shembull, po ashtu ai është thirrës domethënë në udhëzim, dhe kundërta me të kundërtën. Nëse ai ja mëson dikujt devimin, atëherë e ka përgjegjësinë domethënë edhe për atë njeri. Nëse ai bën një bidat dhe njerëzit e marrin për shembull atë veprimtarinë e tij, atëherë ai ka përgjegjësi gjithashtu edhe për vetveten, por edhe për të tjerit. Pastaj fryti i gjashtë, thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, është ai i cili kapet pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam, është fitues i lumturisë në të dyja botë. Do të thotë kërkon lumturinë, e ke lumturinë këtu, në ndjekjen e rrugës së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ai i cili kapet pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wasalam e fiton lumturinë në dunja dhe në ahiret. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. E kush ja kthen shpinën udhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë dhe në ditën e Kiametit do ta ringjallin të verbër. Thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, ai i cili ndjek sunnetin, a është njeri që i shmanget dhe është ja ka kthy shpinën udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala, ose është ndjekës? Padyshim do të thonë se është ndjekës. Atëherë i merr domethënë në këto të mirat që ka me pas një jetë të mirë dhe të këndshme. Një jetë të mirë domethënë dhe të këndshme. Dhe thotë Allahu Ta'ala: tilka hududullah wa man yuti'i Allaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-'azim. Këto janë kufit e Allahut, e kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, do ta fusë Allahu Ta'ala atë në xhennet, në kopshte, kur jedhin lumej, dhe do të jetë përgjithmonë në të, dhe kjo është fitoria e madhe. Dhe kjo është domethënë fitoria e madhe. Dhe po ashtu Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah e ka në lidhje me fjalën e Allahut subhanahu wa taala: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Do thonë, të fjala e Allahut subhanahu wa taala, kur keni mos pajtim, atëherë ktheheni çështjen tuaj te Allahu dhe te dërguari Allahu subhanahu wa taala, nëse besoni ju në Allahun subhanahu wa taala në ditën e gjykimit, kjo është më e mirë dhe përfundimi më i mirë për juve. Thot Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah se kjo është argument i prerë. Argument i prerë që muslimani e ka për detyrë kur ka do një grindje dhe mos pajtueshmëri me e kthy çështjen te Allahu subhanahu wa taala dhe te i dërguari Allahu subhanahu wa taala. Thot në vazhdim, selefi dhe halefi janë në pajtueshmëri se kthimi te Allahu është për qëllim kthimi te libri i Allahut dhe kthimi te i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam është për qëllim gjatë jetës së tij tek ai dhe pas vdekjes te sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se dhalika khairun, kjo është më e mirë, wa ahsanu ta'wila, dhe ka përfundim më të mirë. Ka përfundim më të mirë për juve në jetën tuaj, në ringjalljen tuaj dhe përmban, do të thonë kthimi te Allahu subhanahu wa taala dhe te sunneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përmban për juve lumturinë tuaj në të dyja botë, botën në dunjan dhe në ahiretin, dhe në ahiret. Do me thonë, thotë Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, se kthimi tek Allahu subhanahu wa taala, kthimi te Kur'ani dhe kthimi te suneti i pejgamberit alayhi salatu wassalam është shkak prej shkaqeve që robi me fitu lumturinë. Dhe nëse, thotë Sheikhu, nëse mendojmë ose nëse reflektojmë dhe meditojmë rreth gjendjes së botës dhe të gjitha këto këqija që e ka kapluar botën, qëndron problemi te pika që ata e kanë kundërshtuar rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe janë larguar nga bindja ndaj tij. Dhe çdo hajër në botë
shkaku i saj është bindja ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe çdo të keqe në dunja dhe në ahiret e ka si pasojë domethënë mosbindjes ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra thot shehu, kthehet ose pasojat e sherrit, e të keqes në dunja dhe në ahiret lindin si kundërshtim, domethënë nga kundërshtimi ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ato ankthet, trishtimet dhe të gjitha gjërat që ndodhin edhe njeriu në çështjen shpirtërore, shkaku i kësaj është kundërshtimi i rrugës së pejgamberit alayhi salatu wassalam, sepse bindja ndaj pejgamberit alayhi salatu wassalam është kështjella mbrojtëse. Kush hyn në të është prej të sigurtëve dhe është shpella që nëse futet ai në të është i mbrojtur dhe prej të shpëtuarve. Prandaj, të gjithat këqijat në dunja dhe në ahiret janë shkaku i tyre është ignoranca rreth asaj që ka sjell pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe largimi nga bindja ndaj tij. Dhe largimi do të thonë nga bindja ndaj tij. Prandaj, ky është një argument i prerë, thot shehu, se nuk ka shpëtim për robin dhe nuk ka lumturi për robin për vetëm se me përpjekje të mëdha, duke kërkuar dhe duke dasht me fitu njohuri rreth asaj që ka sjell pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe jo vetëm kaq, por edhe të punuarit me të. Domethënë shpëtimi dhe lumturia qëndron në kërkimin e asaj që ka sjell pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe jo vetëm kaq, po edhe të punojsh, ta zbatojsh. Ta zbatojsh, domethënë prej kur do zgjohesh në mëngjes deri në mbrëmje. Pastaj fryti i 7 dhe i fundit, që përmend këtu shehu jon Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah, dhe thot, ai i cili kapet pas sunnetit arrin me kapjen e tij me sinqeritet dhe përkushtim. Shikoni, me sinqeritet dhe përkushtim arrin gradën e dashurisë së Allahut subhanahu wa taala për të. Nuk është çështja të duash, që të pretendojsh se ti e do Allahun subhanahu wa taala. Çështja është ana do neve Allahun subhanahu wa taala. Dhe përmend këtu hadithin i cili është në Sahih al-Bukhari, ku thot pejgamberi alayhi salatu wassalam se thot Allahu subhanahu wa taala, kush i shfaq armiqësi një evli për evlive të mi, unë i shpall atij luftë. Dhe robi nuk më afrohet mua me vepra, domethënë që kam më së shumti, që dua më së shumti për vetëm se ato të që janë fars, obligime. Dhe robi vazhdon të më afrohet mua me nafilet, deri unë domethënë ta dua atë. Dhe kështu domethënë kur ta dua unë atë, bëhem dëgjimi i tij me të cilin dëgjon ai, shikimi i tij me të cilin shikon ai, dora e tij me të cilin kap ai, dhe këmba e tij me të cilin ec ai. Nëse më pyet ai mua, nëse më kërkon mua diçka, unë ja jep, dhe nëse më kërkon mbrojtje, unë e mbroj atë. Thot shehu në vazhdim se ky hadith është hadith madhështor dhe disa prej dietarëve kanë thënë ky hadith është hadithi me më me vlerë rreth evlijave, ku përshkruhet domethënë situata e evlijave. Ky hadith është hadithi më me vlerë dhe hadithi më madhështor, ku duket dhe shfaqet domethënë vlera e evlijave të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj thot Ibn Rajab rahimahullah se evlijat e Allahut subhanahu wa taala janë dy kategori, dy llojesh. Kategoria e parë e evlijave të Allahut taala që afrohen Allahut taala duke i kryer obligimet. Dhe kjo përmban në anën tjetër duke u larguar prej ndalesave. Dhe shkalla e dytë është ata evlija, domethënë që i kryjnë obligimet dhe largohen prej ndalesave dhe vazhdojnë t'i afrohen Allahut subhanahu wa taala me nafilet. Domethënë grada e dytë ose shkalla e dytë ose lloji i dytë është ata që vazhdojnë t'i afrohen Allahut subhanahu wa taala me nafile. Prandaj thot shehu Sheikh Abdul Buhari hafidhahullah se robi nuk mund me arrit që t'i afrohet Allahut subhanahu wa taala dhe të bëhet prej evlive të Allahut subhanahu wa taala për vetëm se duke ndjek shariatin e Allahut subhanahu wa taala. Shariati që ua ka shpallur ai pejgamberëve të tij dhe ata ua kanë përcjellur njerëzve, krijesave. Prandaj, ai i cili pretendon se i afrohet Allahut subhanahu wa taala
me një rrugë tjetër pos rrugës së pejgamberit alayhi salatu vesselam, ky i tilli është gënjeshtar në pretendimin e tij. Do thonë vjen dikush, ndonjë sufi e kështu me radhë dhe thotë jo unë i afrohem e dua Allahun subhanahu wa taala, edhe unë dua të bëhem ndoshta për evlijave, edhe shohim lloj-lloj kundërshtimi, i themi domethënë ky pretendimi yt është pretendim domethënë në i gënjur. Dhe është transmetuar nga Hasan al-Basri rahimahullah, ku thot Hasan al-Basri rahimahullah se kanë ardhur njerëz te pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe kanë thënë ja Rasulullah inna la nuhibbu Allah, ne me të vërtetë duam Allahun subhanahu wa taala. Atëherë Allahu subhanahu wa taala bëri shenjë për vërtetësinë e kësaj pretendimit. Dhe shenja është Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Thua jo Muhammed, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua. Ta shifën. A je ti ndjekës dhe pasues të pejgamberit alayhi salatu wassalam ose jo? Nëse nuk i, atëherë pretendimi yt unë e dua Allahun është domethënë i kot, nuk vlen. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kur të ndiqni mua, pejgamberin alayhi salatu wasallam, atëherë ju do juve Allahu dhe ju afal mëkatet. Wallahu ghafurur rahim, me të vërtetë Allahu është falës dhe mëshirues. Prandaj Ibn al-Qayyim rahimahullah thot në lidhje me këtë ajet, kur filluan njerëzit të vinë me pretendimet e tyre, atëherë i është kërkuar atyre argument për atë që pretendojnë. Për atë që pretendojnë. Prandaj argumenti është Qul in kuntum tuhibbuna Allah, nëse ju me të vërtetë doni Allahun, fattabi'uni, më pasoni mua, më ndiqni mua kën pejgamberin alayhi salatu wassalam. Atëherë thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, kur e dëgjuan ato njerëz që bëshin pretendime të tilla, u zbrapsën dhe qëndruan ata pasuesit të vërtet dhe të sinqert në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke ndjekur fjalët e tij, veprat e tij dhe moralin e tij dhe qëndrimet e tij. Prandaj thotë Ibn al-Qayyim rahimahullah se rruga më e afërt që me arrit robit tek Allahu subhanahu wa taala është ndjekja dhe kapja pas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke ndjek këtë rrugë në mënyrë të dukshme dhe të mbrëmshme. Duke ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke qenë domethënë selefi, në atë që duket për njerëzit dhe në atë që nuk duket për njerëzit, por ajo nuk i mbetet e fshehet Allahu subhanahu wa taala. Pastaj, jo vetëm kaq, por edhe me shfaq domethënë se je i varfër dhe i nevojshëm për Allahun subhanahu wa taala. Më thënë këtë rrugë, në këtë ndjekje të shfaqish varfëri dhe nevojë për Allahun subhanahu wa taala, jo me mendu se me logjikën tënde se ti i kupton çështjet dhe shkaku i inteligjencës dhe zgjuarësisë që e ke ti edhe je në këtë rrugë. Jo. Gjatë kësaj rrugë të shfaqish domethënë nevojë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe qëllimi yt me fjalët dhe veprat tjetë fytyra e Allahut subhanahu wa taala. Do me thënë, nuk ka arritur askush te Allahu subhanahu wa taala përpose me këto 3 pika. Dhe nuk i është penguar rruga dikujt për vetëm se kur i ka braktis këto 3 pika, ose njëra prej tyre. Njëra prej tyre. Thotë Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, pra frytet e kapjes pas sunnetit janë të shumta. Janë të shumta për ata të cilat kapen me sinqeritet të plot. Ai i cili kapet pas sunnetit të pejgamberit alayhi salatu wassalam me sinqeritet të plot, ka me gjet khajr, do thënë mirësi të shumta, që në dunja dhe në ahiret. Do e kaplojnë, thot Sheikh Abdullah al-Bukhari thot, do e kaplojnë, do e rrethojnë dobit fetare dhe dobit të dunjas. Dhe dobit do më thonë të dunjas.
E përmend këtu Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah fjalën e Ibn Hibanit, duke thënë: me të vërtetë, në ndjekjen e sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam qëndron siguria e plot dhe thelbi i nderit. Siguria e plot dhe thelbi i nderit. Pishtarat e saj nuk shuhen dhe argumentet e saj nuk rrëzohen. Kush i përmbahet asaj mbrohet, kush e kundërshton pendohet. Ajo është fortesa e pathyeshme dhe shtylla e qëndrueshme, vlera e së cilës është e qartë dhe lidhja litari e saj është e fortë. Kush kapet pas asaj do të ngrihet, e kush dëshiron ta kundërshtojnë do të shkatrohet. Të lidhurit pas saj janë të lumturit në botën tjetër dhe të respektuar dhe të nderuar në këtë botë. Dhe Ibn Qudama el-Maqdisi rahimahullah thotë: në ndjekjen e sunnetit ka beriqet. Aty ka pajtim me shariatin, kënaqësinë të Zotit të lartësuar, ngritja të shkallëve, të gradave, qetësia e zemrës, rehatia të trupit, poshtrimi të shejtanit dhe ecja në rrugën e drejtë. Shikoni këto fryte, këto çështje madhështore. Ato gjithë kërkojnë qetësinë e zemrës. Ja Abdallah, njerëzit paguajnë qindra miliona, ku di sa paguajnë për atë qetësinë e zemrës, rehatin e trupit. Ku qëndron? Vetëm qëndron në kapjen të plot dhe të sinqer pas rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, sa përket frytet të kapjes pas sunetit, përfunduan ato. Ishte ai fryti i fundit, tashimit e pika e 6, dhe ajo është përmendja e shembujve të madhërimit të sunetit nga selefit dhe kapja e tyre pas sunetit. Përmend këtu Sheikhu jon Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah disa shembuj në lidhje domethënë ku na shfaqet dhe thotë Sheikhu sa nevojë të madhe kemi për këto shembuj. Se ti i e të thon vetëm selefi. Do t'i shohësh se si kanë qenë selefët në mbrojtjen dhe kapjen e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E përmend këtu fillimisht çështjen e Abu Bekrit radiallahu anhu, kur vdiq pejgamberi alaihi salatu wassalam dhe dikush u bo qafir prej arabëve dhe disa të tjerë refuzuan ta qisin zekatin, atëherë tha Abu Bekr as-Siddiq radiallahu anhu: nëse ma pengojnë ose ma ndalojnë mu një shirit që ja kanë dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do i luftoj. Do i luftoj për atë gjë. Do i luftoj. Dhe kjo tregon domethënë kapjen e tij të përpikt pas rrugës së pejgamberit alaihi salatu wasallam. Dhe po ashtu edhe Umar al-Faruq radiallahu anhu, kur e pa gurin të zi të çabja, tha: unë e di se ti jetëm një gur i thjesht, nuk bën dëm as dobi, por sikur se mos të kisha parun pejgamberin alaihi salatu wasallam duke të puthur ty, nuk do e kisha vepruar. Do thënë, pse e bori Omeri radiallahu anhu puthjen e gurit të zi? Për shkak se ka pa të dërguarin Allahu subhanahu wa taala. Dhe po ashtu edhe Aliu radiallahu anhu në lidhje me kryerjen së haxhit e temettu, domethënë umre dhe pastaj haxhin, tha Aliu radiallahu anhu: unë nuk e braktis sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për fjalën ose për mendimin të askujt. Dhe po ashtu edhe Abdullah ibn Abbasi radiallahu anhuma thot: ki e frikë Allahun dhe qëndro. Ki e frikë Allahun dhe qëndro dhe bëhu ndjekës e jo shpikës. Bëhu ndjekës e jo shpikës. Dhe po ashtu edhe Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu ma ka thënë: ndiqni, bëhuni domethënë pasues të etherave, të transmetimeve dhe mos u bëni shpikës, sepse keni mjaftueshmëri në transmetimet të haditheve të pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe ethereve të sahabëve ridwanullahi alejhim. Dhe po ashtu ka thënë Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu: maturia në sunnet është më e mirë se sa me bë shumë përpjekje në bidat. Do shta ndonjëherë shohim ne do një bidatçi tër natën do shta falet. Edhe vetja ite të duket ty e vogël ndaj atit. Jo, nëse bën me bidat, atëherë maturia në sunnet është më e mirë, ka më shumë hajër se sa të lodhesh ti duke bërë bidatën.
duke bërë bidate. Dhe transmeton këtu Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah një transmetim që një njeri erdhi te Abdullah ibn Omeri radiallahu anhuma dhe i tha: unë dhe shoku jem ishim në udhëtim. Dhe unë gjatë udhëtimit e fala namazin që falet me 4 recate, e fala 4, kurse shoku jem e shkurtoi. Çfarë mendim ti ke për këtë veprim? Atëherë Abdullah ibn Omeri radiallahu anhuma i tha: po, shoku yt e ka të plot dhe ti e ke të mangët. Shikoni kuptimi i sunetit. Kjo hadha fahmu salafi. Kjo është domethënë kuptimi selefi, jo ikhwani. Domethënë ai që fali namazin gjatë udhëtimit 4 recate të plota i tha ti e ke të mangët. Kurse ai i cili e shkurtoi ai e ka të plot. Pse? Se kështu ishte veprimtaria e pejgamberit alayhis salatu wasallam gjatë udhëtimit, që i shkurtonte e nuk i falte të plota 4. Hadha fahmun salafi. Edhe prapë tregon Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah dhe një transmetim tjetër të Abdullah ibn Omerit radiallahu anhu, se një njeri erdhi dhe i tha: ne gjejmë në Kur'an namazin kur njeriu është në frikë ose gjatë frikës, dhe namazi domethënë kur është njeriu prezent në vendin e vet. Dhe nuk gjejmë namaz domethënë se si duhet me vepru robi gjatë udhëtimit. Atëherë Abdullah ibn Omerit radiallahu anhuma i tha: ne ishim të kapluar prej ignorancës, ose nga ignoranca, ishim të kapluar. Dhe na erdhin edhe pejgamberi alayhis salatu wasallam dhe ai veproi ashtu, e shkurtonte në udhëtim. Prandaj dhe ne veprojmë sikurse ai ka vepruar njësoj. Domethënë, ndalemi aty ku është ndalur pejgamberi alayhis salatu wasallam. Dhe po ashtu është transmetuar domethënë prej Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, që është prej nxënësve të Abdullah ibn Mas'udit radiallahu anhu, se është pyetur rreth një personit i cili pas namazit, pasi që jep selamin, pas namazit fars, pasi që jep selam, thot ky personi sallallahu ala Muhammad la ilaha illa Allah. Do të bën këtë dhikr pas selamit. Atër Ibrahim an-Nakhai rahimahullah ka thënë: ata që ishin para neve nuk e kanë vepruar një gjë e tillë. Ka që jo me filozofu shumë. Ata që ishin para neve, sahabët që kemi arritur të pejgamberit alayhis salatu wasalam, nuk e kanë bërë një gjë e tillë. Do të thonë se hadhi bid'a. Do të thonë një veprimtari e tillë është bidat. Dhe po ashtu edhe transmetohet prej Sa'id ibn Musayyib radiallahu anhu wa rahima, ai e pa një njeri që pas namazit të fexhrit vazhdoi me fal namazet tjera nafila. Dhe e kapi dhe uli. Edhe i tha ky i zëllshmi: ja Aba Muhammed, a do më dënojnë mua Allahu shkaku i namazit? Atëherë ky imam me kuptim të thellë selefie i tha: jo për namazin, po ka me dënu për kundërshtimin ndaj sunetit të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Jo për namazin, ama për kundërshtimin tënd ndaj sunetit të pejgamberit alayhis salatu wassalam. Pastaj në fund është përfundimi i kësaj risales të shehut ton, Sheikh Abdul Bukhari hafidhahullah, dhe thotë shehu: elut Allahu me na dhën përfundim të mirë mu dhe juve, dhe me na dhën qëndrueshmëri në islam dhe në sunet derisa të takojmë Allahun subhanahu wa taala. Se thotë shehu këtu: terjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna as-safinata la tajri ala al-yabas. Ti shpreson shpëtim, por nuk e ndjek rrugën e tij. Anija nuk lundron mbi tokë të thatë. Anija nuk lundron mbi tokë të thatë. Pra, thot shehu, kapja pas sunnetit është shpëtim, mbrojtje, siguri, rehati dhe qetësi. Dhe këtu e përmend fjalën e Hasan al-Basri rahimahullah, dhe ajo është përmbyllëse. Thot Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri rahimahullah: o biri Ademit,
mos u mashtro nga fjala, njeriu është me ata që i do. Sepse kush e do një popull, ndjek gjurmët e tyre. Nuk do të arish të devotshmit, derisa të ndjekish gjurmët e tyre, të ndjekish udhëzimin e tyre, të pasosh rrugën e tyre, ta fillosh dhe ta përfundosh ditën në metodologjinë e tyre, i përkushtuar të bëhesh prej tyre, të ecish drejtimin dhe rrugën e tyre, edhe nëse ki mangësi në vepra. Thelbi i çështjes është të jesh në qëndrueshmëri në rrugën e drejtë. A nuk i ke parë qifutët dhe krishterët dhe pasuesit e dëshirave të humbura? Ata i duan profetët e tyre, por nuk janë me ta, sepse i kundërshtuan ata në fjalë dhe në vepra, dhe ndoqën një rrugë tjetër prej asaj të tyre. Prandaj vendi i tyre i fundit është zjarri. Kërkojmë mbrojtje te Allahu subhanahu wa taala prej kësaj. Pra thot shehu hafidhahullah në fund, nuk do arish të devotshmit derisa ta ndjekish metodologjinë dhe rrugën e tyre, prej kur qohesh derisa të flish. Prandaj ki kujdes, o ti, ja Abdallah, thot shehu, ti që ke thënë jam i kënaqur me Allahun për Zot, dhe me Islamin për fe, dhe me Muhammedin për pejgamber dhe i dërguar e Allahut. Ki kujdes, mos u bë evli i Allahut në të dukshmen dhe armiku i Allahut në të brendshmen tënde. Mos u shfaq evli i Allahut në ajo që duket në sytë e njerëzve, kurse ti në brendësinë tënde i armiku i Allahut, sepse Allahu Teala ja'lamu sirra wa akhfa. Allahu e di atë që është e fshehtë dhe ma e fshehta se e fshehtës. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu është përbleft vëllezërit ton të dashur dhe të nderuar të kësaj xhamia e El Albani në Gen këtu, që kanë bërë këto gjithë këtë mund dhe gjithë këtë harxhim, jo vetëm nga aspekti ekonomik, po edhe të trupit dhe fizikisht, që të ndjehen vëllezërit që kanë ardhur këtu sa më rehat. Allahu është përbleft me shpërblimet më të mira në dunja dhe në ahiret, dhe me të vërtet xhamia ka dalë shumë e bukur, dhe lusë Allahun subhanahu wa taala t'u jep beriqet, dhe secili prej neve duhet ta bëjnë rolin e tij, me kontribu sa ka mundësi. Dhe kontributa nuk është vetëm me dhënë lek. Kontributa është edhe me ardhur në xhami këtu, me u taku me vëllezërit, me këshillu njërin tjetrin. Ne shpesh e lexojmë suratul Asr dhe kemi përmend në usulul thalatha, si ka thënë Imam Shafi rahimahullah, se kjo sure u kishte mjaftuar njerëzve. Pse? Se thot Sheikh Fauzani hafidhahullah, illa alladhina amanu wa amilu s-salihat, përveç se ata që kanë besuar dhe të bëjnë vepra të mira. Kjo është pjesa e parë që ti ta përmirësosh veten tënde. Edhe nuk mundesh të bësh për atyre që kanë besuar pa me pas dije. Do thonë njerë, mëson që të besojsh, ta kesh besimin të ndërtuar mbi dije të saktë. Wa amilu s-salihat, dhe bëjnë vepra të mira. Kjo është pjesë, thot Sheikh Fauzani hafidhahullah, e përmirëson ti veten tënde. Po Allahu Teala thot wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ata e këshillojnë njërin tjetrin që ta ndjekin të vërtetën dhe këshillojnë njërin tjetrin me sabër. Kjo është domethënë që ti ta përmirësosh tjetrin. Nëse unë e izoloj veten time prej vëllezërve të mi, si do i përmirësojnë ata? Përmirësimi vjen kur ne takohemi me to, rrim me to dhe këshillojmë njërin tjetrin billati hiya ahsan. Jo me mposht dhe me poshtru tjetrin, por së bashku domethënë ta ndjekim rrugën të vërtetë. Sidomos ne domethënë në këto vende që rrim këtu, gjatë gjithë ditës së punës me çfarë njerëz shoqërohemi? Çka dëgjojmë ne prej ato njerëz? Pastaj shumicat prej neve edhe kur kthehet në shtëpi, ndoshta prindrit, ndoshta edhe familjen, gruan e fëmijët i ka, nuk i ka siç duhet. Atëherë më e paktat mundohemi të thonë me shkon në xhami, me u taku me i pa fytyrat e selefive,
Si ka thënë njëri prej selefit, sikur se mos të ishte namazi natës dhe vllaznillokun në islam, do të isha shkatruar. Barakallahu fikum. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.